Ndihma për të prekurit nga tërmet i 26 nëntorit kanë mbritur mëngjesin e dielës edhe nga Italia. Automjete me ndihma kanë mbritur në portin e Vlorës mëngjesin e kësaj të diele me tragedet e linjës Vlorë-Brindisi, ndihma të cilat do të shpërndahen më pas për personat e prekur dhe dëmtuar nga tërmeti i rëndi 26 nëntorit, i cili shkaktoi 51 viktima dhe më shumë se 750 të lënduar. Ushqime dhe veshmbathje janë kryesisht ndihmat të cilat kanë mbritur në Vlorë, ndërsa një pjesë e tyre fillimisht do të shpërndahet në hotelet e qytetit të Vlorës, të cilët prej ditës së parë kanë hapur dyert e tyre për të pritur dhe akomoduar të dëmtuarit nga tërmeti. Ndërkohë një pjesë më pas e ndihmave do të shpërndahet në zonat e prekura nga tërmeti, kryesisht në Durrës dhe Thuman, dy nga zonat më të dëmtuara dhe të prekura rënd nga tërmeti 26 nëntorit. Italia ka qenë një nga shtetet e para që është gjendur pranë vendit tonë, ashtu si dhe shumë shtetet tjera që kanë ofruar me njerë ndihmën e tyre, në njerës, mjetet e specializuara, por dhe ndihmat e tjera, të cilat kanë mbritur dhe vijojnë të mbrinë gjatë gjithë këtyre ditve në qytetin e Vlorës, por edhe në vendin tonë. Pranë me ndihmë e ngjendur edhe shqiptarë të cilët jetojnë dhe punojnë në Itali, por dhe në vendet e tjera të bashkimit Europian. Nga Italia kanë mbritur tashmë ndihmat për të prekurit nga tërmeti, ndihmat të cilat janë siguruar gjatë këtyre ditve në shtetin fqinj, për të mbritur më pas gjatë mëngjesit të kësaj të diele në portin e Vlorës dhe vijuar edhe me shpërndarjen e tyre. Janë ndihmat të cilat janë siguruar gjatë gjithë këtyre ditve në qytetet e Italisë për të mbritur më pas në vendin tonë dhe për të shpërndarë njerëzve të prekur nga tërmeti 26 nëntorit. Një pjesë e ndihmave do të shpërndahen pikërisht në hotele dhe ambientet në Vlorë, të cilat për disa ditësh po mirëpresin dhe kanë hapur dyert për të prekurit nga tërmeti 26 nëntorit. Ndërsa më pas ndihmat do të shpërndahen në Durrës kryesisht, por dhe Thuman, por edhe zonat të cilat janë më shumë të dëmtuar dhe prekur nga tërmeti 26 nëntorit dhe që kanë nevojë emergjente për ndihmë, por edhe mbështetje maksimale gjatë këtyre ditëve të vështira.